Me si muaj qeshor, por të imbush me vizitor Durrësin. Pamjet e marra mes ditën e sotme në qendër të qytetit nga Adrianet, tregojnë se pushuesit nuk i tërheq vetëm deti, por dhe historia e qytetit antik. Tashmë në çdo orë të ditës mund të hasësh në rrugët e qytetit vizitor, të huaj por dhe vendas. Kjo ka bërë që të shtohet intensiteti i frekuentimit të mjeteve dhe këmbësorve në rrugë. Me qëllim parandalimin e aksidenteve dhe lehtësimin e lëvizjeve për përdoruesit e rrugës, gjatë sezonit turistik, policia rrugore mësohet se ka intensifikuar kontrollet dhe monitorimet në të gjitha akset e qarkut, duke përdorur radar, dragera, kamera dhe makina inteligjente. Si rezultati kontrolleve, vetëm gjatë një jave janë arrestuar në flagrancë 5 shtetas për drejtim mjeti në gjendje të dehur dhe një shtetas për drejtim mjeti pa leje drejtimi. 105 drejtues mjetesh janë ndërshkuar për parakalime të gabuara. 15 drejtues mjetesh janë ndërshkuar për përdorim të celularit gjatë drejtimit të mjetit. 44 drejtues janë ndërshkuar për mosvendosje e ripit të sigurimit. Kontrollet mësohet se do të vijojnë.